Dhe dashur miqë, jemi rikthyer kështu për të vazhduar tani edhe me pjesën e të ftuarit që kam për ditën e sotme, në fakt pjesën e fundit të emisionit. Një personazh i cili ka një ndikim të madh në rrjetet sociale, ai përveç talentit të tij si aktor, komik, por i padiplomuar si aktor, gjithashtu njihet edhe si kamarieri matrapaz i Tetovës. Statuset e tij të shumta din edhe të zbukurojnë ditën, por edhe të prishin ndonjëherë sepse çdo status ai e ndërlidh me situatën dhe ngjarjet politike në vend. Me mua në studio, aktivisti dhe kamarieri i Tetovës, Enis Ajrullau, të cilin do e ftoj tani për ta përshëndetur. Urdhra, Enis. Faleminderit dhe mirëmëngjesi. Si je? Jeni mirë. Ti je Enisi, a? Po. Enis, çka na bën ti në Facebook me këto statuset e tua? Sa lipni ju, kur gjas bëjmë. Rallë herë të shohim, domethënë publikisht, nëpër media, jemi mësuar ti lexojmë çdo mëngjes dhe çdo mbrëmje statuset e tua. Si je, fillimisht? Mirë. Pa gjum. Pa gjum. Tash me Ramazanin pakës e kemi ngatru rendin duke ndejt dhe në sifir, por mirë, oke. Orar tjetër. Pa. Enis, atëherë, si fillon një dit e jotja, jashtë Ramazanit, me qënëse Ramazanin tani e kemi, por një rutin e përgjithshme kështu. Kur zgjohesh, kur e fillon ditën, punën dhe kështu me radhë? Zakonisht në mëngjes, gjohem, deri par orës 10 e kam çdo dit. Gjohem, shkojnë punë në lokalin Shëndever, aty kam, jam si përgjegjës lokalit, pim kafën, në ndoj një shok, si me shokën më të ngushtë që e kam, asi me mishin, sopin. Postoj, rutin, si në lokal. E fillon ditë në barë, me një kafën, me shokën e zemës? Po, me shfletimin e Facebookit, postoj me ndohëm që do postoj, qka do rej, se une rej 364 dita, sot e kam ditën që të regojit vërtetën. E po pra ndaj edhe une, qysh në momentin kur të tova, tash është një prilli edhe të gënjejim sa më shumë. Jo, une sot e kalëgjë veç të vërtetën. Vetëm vërtetën. Ditëve tjera, rejmë. Në më thënë, statuset i kete rejshme, a? Nuk janë të vërteta statuset e tua. Mundë them gjysët, i pak i hiperbolizoj. Po sot ke gënjë? Sot jo, ndër se hala erët është, nisi mazdreket, pas taj shkon dita më barë. E nisë, cila është gënjeshtra më interesante që i ke bë dikur, por edhe dikujt, por ndërpo edhe ajo që i ke pranuar nga dikush? Sinqerisht, nuk më kujto, ndështë më i ri, kam gënjë në shpirë, diqka, kujde si, po diqka, konkrete nuk më kujtohet. Po dikush nështë të ka gënjë dhe të ka bë për shembol që të ndihesh keq për momentin, po pas ta e ki kuptu që është gënjështër? Nuk më ka ndosë, realisht. Jo? Jo. E pa atër qenke me fati? Jo, jam me fati. Sepse rethosh dhe me thënë nga njerës që nuk të gënjë. Jam me fati, para po, e jam i sigurt. E njësë, e përmend dhe rutinën tënde, dhe me thënë zgjosh në mëngjes, shkon e pikafën me shokun tënë dhe kështu me ratë, po nga mëngjesi, e mendonë se cilin do të thumë bësh me status? E takton personajin? Shife, situatës si është në këtu në Macedoni, është shumë letë, në qëfë se mirë është me kësi status e thumëbe, ke plot tema dhe nuk duhet me ndojsh fare, vesh, shiqoj e televizionin, lajmet edhe pa tjetër të të vjenë një ide se qka bëjnë kikse të i themi më shumë me që politikanët, të i themi. Statusi i fundit cili ishte, ta shof? Statusi i fundit ishte, nuk më kujtojtë, ajde. Ne bojmë shaka njëherë në vit, me mënyrë, me menyt e restoranteve, ama gjatë vitit, diku 600.000 iftare, mi ka hangër e vënëja. Nëjse, ma vazhdo ma shumë se shanë nga dënje. E ndalova këtu, para 11 orëve. Po, kjo është e vërtet që në zakonisht kur vinë Ramazani e bëjmë temë, se iftaret janë shtrejnëta edhe normalisht. Po, realisht janë pak shtrejnë, realisht edhe janë. Sepse ankohan shumit e shtetarë. Po, ma ka hip hekri në Ukrajinë dhe pas të hipën edhe ushqimi. Po janë të shtrejta, po i ke, dhe me thonë, të stërmbushër restorantet, ani pse janë të shtrejta. Edhe kjo në gjallë pas taj dyshime. Shifët. Janë të shtrejta nga nga tjetër nuk i lënë, dhe me thonë, qefet. Jo, po ne kemi si kështu, veç të qami, kemi pak merak të qami, ama vazhdojmë njëtë, nuk ndryshim diqka. Po,
A mundes një 10 tulluma e nësa duhet dhe qërqin e 90 denar për ta i kom shohë. Kamip hekri në Ukrajin. A qka është puna e hekrit në Ukrajin? Pse e paske kap në pëthuaj se në gjdo status këtë hekurin? Jo, është farë atash si ishte... Që është lufta në Ukrajin edhe... Hipën qmimet, gjdo gjë. Edhe sikur edhe ato trektarët edhe shqitësit, gjdo gjë e lidhëshin... Qka që është mimi se ka hip hekri? Do me thonë, s'ka të boja jo, me hekrin të lumi, për shemë. Me hekrin. Edhe, po, pak. E në cili status me ndonë që të ka ngritur më shumë vëmendje të është komentuar dhe të është pëlqyër, tini më ta në hekrin? Shive, statuset janë ka, në varët qëfar teme përdorën, kujti pëlqen, kujti jo, ta situata politike pak i ndryshën, lajkat e frencët, si kur të dajnë, të veqenë, si nëse si për kranë nuk jema ato, apo... Po, statuset zakonisht, ne edhim që mirëna me postimet e... me postimet në Facebook, se cilët statuset mund të vezin, si të një, kosovaret. Këtët politikës më shumë, duke ta? Këtët politikës më shumë, po sidomos nëse shonë qeverinë, se zakonisht qeveria shahet. Po kam edhe statuset, okej, që bjakun po e mendoj varet edhe si e përdorish Facebookin ose rjetet sociali. Që më nuk kam pas dëshirë që njëm për postimet mira ose kujdiuni për të themi këshila që... Ka qenë ideja në fillim nga momenti kur ke filluar të meresh me këto statuse, e ke pas idejnë që të ngacmosh kështu me statuse ose ka ardhur shumë spontanisht? Jo, ëndra ime ka qenë t'i bëjt 200 like me statuse, pas taj. Jo, si rezisht, në kam mendu që... Maksimumi pëlqimeve sa është? E ka kaluar 200-shin, besoj? Jo, po, po, e ka kaluar. Mesatarja është maj dopti, ja me aqë, ndështë. Gjitë dalë. Edhepse e thash para prakisht që e nisi nuk e shojmë shumë në për emisione kështu dhe në për mediume, e dim në Facebook e shojmë me statuset të ndryshme, por ja që edhe momentit që ta shojmë nga afert për parse, në fakt, qëfar djaloshi është e nisi? Është një djalosh shumë punëtor? Nëse e beskuqin të është. Është kamarier, ta një shumë vite në lokalin që punonë, a? Të kanë di mund, ndoshta edhe kjo pjesa e punës si kamarier, ndoshta për të kyqër më shumë dhe për të pasur një rreth më të gjërë dhe për të njohur në fakt si enisi i statuseve të Facebookut? Po, po sidomos tashmë edhe më njoj njëzit edhe. Më kanë di mund shumë Facebooki edhe në lokalin ku punoj, ndoshta edhe lokalit pak i kanë di mund në punë. Me siguri që pagën e ke më të lartë se kamarierat të tjera. Pagën, nuk ka me punët të pare, fëtajri, thë në kësaj. Po, nuk e di, ndoshtë, si dit, kamarjerët në Gjermani e kënë më të madhë, dhe se jam më këtu i pari, jam. Ke pas oferta? Për? Për me ndo një lokal tjetër. Po, po, kam pas oferta, mirë po nuk e trastoj shenë dhe verë. A ty do jesh, dhe më thënë? Po, me ndoj se... E njësë më shumë, dërgonë shoqëri në Facebook, apo të dërgonë shoqëri? Edhe nuk më kujto, tani mua më ke dërgu ati, ose unë të kam dërgu? Po, unë të kam dërgu. A, e mban me, dhe më thëmë tim pas ke dërgu, okej. Po, më shumë tash më dërgonë, realisht, e këmë sajlë pak. Ma para qëshë. Jo, okej, zakonisht unë ju dërgoj, jo tash nuk du të zgjedhi, apo të bëj jasë ndarjen, po kam qef t'i kem që gazetar, aktor, se më pëlqen. Persona më publik. Po, më pëlqen edhe kamera, po, si të them, si... Po e kem enduar vetën t'jesh pjesën në një mediumi? No, e kem endu ndë njerë? Shive me një që e përmenda edhe sopin e kina pas një emision të shkurt. Po, ke pas një emision, realisht, po. Kështu në... Okej, shkoj sa shkoj... E gjeje vetën aty ose jo? Po, ndështë të isha, jo pak ma i ri, se s'ka qenë pale kur, edhe ta është jam i ri, nuk dërzohem, ama ndështë edhe pak, nuk do theja se jam isha i knaqër me atë prezentimin tim. Mendoj, okej, ta është përvoj e bënd vetën, kur delë normal më shumë. Po, si kur të bënim ofertë në këtu?
Sa pare. Jesh pjesë e ritmi ditës. Sa pare. Po tani. Nuk e di. Varet nga marrveshja si do e kemi. Nuk e di. Po e kam qef të fajtim. Para kamerës. Enes, e di që ke thumbuar shumë politikanë të njohur me statuse të ndryshme. Po ka ndodhur ndonjëherë që atë politikanë që e ke prekur me ndonjë status ndërkohë që edhe ta shërbesh në lokal? Ëh? Po. Ka ndodhë, mirë po statuset nuk i kam mendoj, kujdesën mos ofendoj, që t'jesën në një vijë të ironisë, apo shaka. Shakas, që edhe atë që dhe i bëj shaka, se t'i themi, dhe ironizoj, kam dëshirë të thote, okej, bravo, ku t'ka shku mendje, edhe atë t'i bëj qefi, në fakt, jo, ofendimin nuk e pëlqej shumë dhe nuk. Po, të kanë komentuar zakonisht ta politikanë që i ke kritikuar? Po, ndo njerë më kanë komentuar, më kanë këthirë, më shumë në inbox para qitën, si të pahajve më sëngutë. Jo publikisht, e? Po, jo publikisht. Okej, ndoshta edhe i arsyetoj se është raportu në ajë, ndoshta ama mish tjerë, ato do komentojnë edhe ato, ndoshta shajnë, ofendenë dhe nuk. Edhe pse nuk lejoj, zakonisht i fshin ato komentet që nuk lejoj, pavarësisht mund unë të urejat që e ironizoja, ma nuk lejoj si. Facebooku e ka, nëse njëri komenton, pastaj vetë del të se cili në faqe dhe sigurisht shien komentet e gjithve. Nuk e kanë gjithë kush atë sensin e ironizimi dhe patë. E nësë të ka bërë vashmëri Facebooku? Që nga momenti për shembol kër e ke hapur para sa viteve? Ka gati 11 vjetë, 2013. Për shembol kër bën një krasim me fillimet e hapjes të Facebookut e deri tani, për shembol të është bën më vashmëri. Kër vjen të në memori që kam postu para 10 vjetëve, në njerë du të futi kokën ndër jarganë, se si e ku më shkrujt une këtë piturfit. Jo si like-at, okej, po, 3, 4, 7, 8, amon, si e ku më shkrujt une këtë. Si kur ndër vitë, jam bo maj menqët. Me ikjen e viteve, sigurisht edhe memoria pak rifreskohet dhe din se qëfar shkruan. Nuk jema aja adolescenti. Po, atë ka ndodhë që të fshish ndonjëherë ndonjë status nëse ke kritikuar dikënd dhe pastaj ke marrë reagime? Jo, asë njerë sepse kur pare se me postu, seriosisht e mendoj pakës, mos të mvje punë të fshisi, nuk më lejon e ja. Jo, e, goja, po nuk isha dash të fshisi, njerëzit pastaj thonë që jaj të fshisht, taj. Këmë shi status e kështu që s'kajnë të bëjnë me shtosë, se ti themi. Por e rëndësishme që para se ta publikosh e mendonë, a? Po, e mendoj mos të preki dikën, mos të shpejtoj. Se ndështë të preki ish dikën të mendoj se bësh humor, apo se gabon, normal. Po, sigurisht. E nëse të njohojmë në përmjet Facebookut, po nuk kam pa nëse ke Instagram ose TikTok. Mirë, TikTok nuk kam, unë nuk mund të them, po në Instagram s'kam pa. Jo, Instagram s'kam. Po TikTok? S'kam ma, por ende dhe mendoj se Instagram jeshtë për VIP-a, për fanpage edhe për vajza bukra. Për meshkis. Tani të marin të gjitha vajzat këtë si kompliment, ose? Po, ndoshta, mund të marin. Unë ashtu nuk më fascinat, sepse nëse mire mund me postime, atër në Instagram nuk dhezin statuset si profil privat. Exakt. Faqet më shumë, apo fotet. Me fotet une nuk mund mirë në me filtera gjithë ditë. Po mirë, tani djeon atë foton minzi e gjeta për ta prezentuar, dhe më thëmë për ta paralajmruar në fakt që jetë sot ti, po edhe më dhe një kompliment që fotot bukur pas ke gjeta, është mezi e gjeta këtë foto. Po qeti, e fati. A kurse TikTok, kam TikTok. Ke TikTok? Kam hapër në kohën e pandemis, vetë se edhe video kam TikTokit, por i shfridzi për t'i postuar në Facebook, se nuk e përdori. Nuk përfiton t'i nga TikTok, po? Jo, jo, s'përfiton nga askush. Vesh me faliminderit e në se vafet. Jo, se jemi mësuar, ata që kanë TikTok, thojnë që përfitojnë shumë. Unë nuk e di, sepse nuk kam TikTok edhe nuk i di nëse si janë përfitimet, në fakt.
në qëfë se japish rëndësi edhe ka disa kriterë edhe jo, për shembull duhet të hapet, po, edhe, po të hapet edhe në Evropë, të hapet link, për shembull profili. Une duhet të japish dikujt pasvordin apo të ta qele njerën të kurën kosh në Evropë. Unë dhe presë kur t'him në Evropë tash, mërenda 20-200 viteve. Këto janë pritshmëri tua, 200 vite. Sigurt? Sa, përmende që sa herë e mendonë, dhe me thëmë para se ta publikosh këtë ndonjë status të ndin, po, cilat janë ato komente që i merë përveç komente që i shohim ne, ato në inbox, ashtu si që përmende, përveç atyre që përgjën me këto statuse, po nga mi që tua i ndodhë që të marrësh komente? Po, shumë edhe shumë komente, mesaje që po ki, si kur janë një farë të shtin të postojsh vetëm se mirë pandere që na disponohen e kësi lëvdata, që si kam qefti. Të folësh për vetën, da? Po, nuk më ka një vetin qefën dhe. E nësë, më pëlqenë. Mund nga tregosh se cila është pika jote më e fort që të mban dhe që mendon që ajo ka qenë shkaku që ke arritur ti famë? Famë lokale, ndështë. Mirë, tani të njohë me dikun 10.000 djekës apo sa ke. Po që jo, që njerëzit më njojnë si me rëndësisht ti është njeri, pastaj si njeri i mirë, ajo është një plus. Mos të bëjsh kështë, të shpërndash pozitivitet, bëjsh dikoj të qeshë, këto janë që unë kënaqëm. Ndështë edhe kemi ndimu shumë në aspektin dikush ka nevoj për gjak, ase ndima, ase kështu, vesh një shpërndarja bënë shumë punë, edhe se ndështë gjak së këmë dhanë asë njerë, se s'ka qenë ma që ka lipë. Mirë po, janë lajmruar me qindra të une, ose të njerëzit që mirën me... Edhe kjo është një loj ndime, po, duke ditur që ke shumë djekësa në Facebook dhe sigurisht që shpërndahet një lajmë. Një par linje shumë mirë që të bënd të ndjesh mirë, kur dhe të falenderoj dikush që, okej, kryta punë fanderit. Po, përveç këtyre ndimave humane që mund t'i konsiderojmë, reklama ke bëndë një herë, Enis? Po, kam bërë reklama për pare gjepi. Kumbo disa erë. Në fakt, jë gjithërë, se nëse shësh t'i zamë, sa reklama kumbo, njëzit me ndojnë se gjderë paguash, po nuk është e vërtet se dikush të ta mund të më pak të ngritëm, të më dimosh të bësh, do shta, i thëm, okej, dhe të shpërndaj se edhe njëherë dy nuk mund t'i kërkoj dikujt diqka, një qmim, apo, varsisht edhe kush është, të është nëse është dikush që ma ka emën, nuk mund të t'i them falës. Mirë po, nuk është do gjë me pari, po, gëtëm, se këtë të ne edhe nuk e din se nëse ke mikat ja ke shpërnda, minër të thënë sa pare. Mendjat e pare, ja? E nëse përveç e punon dhe me thënë në lokalin tani e sa vite, me ndonë që shumë njerës vindë është ta për të pirë kafën edhe për të takuar ty aty? Po. E ka bërë të që të ngritët edhe nivelli i, mendoj, i klientëve në lokal? Po, shumë, i ka ndimu, thësh edhe më erët edhe kafës, ndështë edhe në fitimin e vetë. Po edhe mu më bëhet qefi, kur disa erë edhe dikush, ndështë nuk gjindëm aty pari, as pak edhe më shkrum komarë, tha je. Po, si jeti këtu? Po, kur si jam aty, me ndaj se nuk duhet... Si kur i hiki dikujt. O më ka... Përveç... Ka nërë shumë veta përshkakin su. Okej, të pim një kafe, të shoku shje. Se kështu në Facebook. Edhe pse e kumbo profilin që më pëlqen shumë. Ndështë në mëngjes e pranoj dikon si... Ose më pranon, s'ka gajle. Si mik, Facebook. Edhe ndërkoj, inkuadrojt me komentet, me statuset. Si kur njihemi... 10 vite apo sa, edhe kjo më pëlqen shumë që ashtu e kanë marë njështë. Fjeshta japin afërsin nga momenti... Po, sa ashtu edhe une e kam qëftë.
Po, përveç e logarit vetën si me famë lokale, në Tetov, kjo nuk është e vërtet, sepse ne edhe në Shkupë edhe në qytete tjera të njohim. Po, je lokalist, Enis? Varet, tash. Neve tetovarve ndonjëherë me rastin na thënë lokalistë, por shumicën me pyet që janë Tetovës, sidomos që kanë studiu në Tetov, nuk thënë fjalë më të mira se Tetova shumë i kpritse dhe i nderon gjithkohë, seriozisht. Do shtë më shumë i në të këqin ndër me vete se sa me tjere. Se sa me qytetet e tjera, po. Enis, unë përmenda para prakisht edhe në Humtes, kur të prezentova që të njojmë si aktor komik, po jo që ke të mbaruar, dhe më thënë, aktrimin. E kishe menduar ndo njerë që të mbarosh aktrimin dhe je pishman nga jo që ke mbaruar, se të di që ke studiuar për administrat, diqka. Po, edhe jam pishman, në fakt edhe ende dhe disa profesor që isha në Fakultetin e Artit në Tetov, edhe më ftojnë, më thënë, ajde filloje, aktrimin, po, kurse është vonë. Po nuk e di, edhe pse kisha dashtë, të kisha mbaruar, po atëherë si ri, ajë të bëjnë një fakultetë. Se ke menduar shumë. Po e di që kove të fundit ke qenë pjesmarës edhe me një film të metrajit të shkurta dhe me një serial, një epizod, nëse si jam gabim, po. Për qëfar bëhesht e fjallë? Një serial që kishtë emni në studio, iftuar nga Muzbedin Qamili, Falenderoj, dhe Musa Isufin. Serial komik edhe aj, kishtë iftuar në një epizod, një skenë. Okej, une thash që kam dëshirë të marrë pjesë, sa do koftë prezenca ima, apo në atë serial, apo epizod, apo 5 minuta 5, kam dëshirë. Ta shoh vetën, si është si aktor. Edhe në filmin me trash të shkurt, ta shë nga Agim Abdullaj që e mora ftesën, e falenderoj edhe ata. Një rol, një si të policit, që më thënë, ta shë më thiri në të bashkë, shpion. Po, oke, shojmë, që i dhe shkojmë. Të pëlqejti, e gjejte vetën? Po, po, më pëlqejmë, se sidomos kur është filmi, incizimi, nuk duhet të kesh, shumë nuk ka stres, sepse, okej, pritë, shkurtoje, ndale, këtheu, kështë, dhe është knesit punësh me aktor, me regjisor, me, pse jo. Po, të urojmë që një në një të ardhme të afër, me që se ke talentin, kuptot, pse jo, mos t'i kyqësh aktrimit edhe më profesionalisht, që nisin të ashojmë edhe në shumë seriale komike, mungon. Shpresoj, ku e di. Tani, nga gjithë kjo bisedë, 20 minutë që, ke gënyu diqka ose jo? Sa, lajthi në? Këtë këmë gënyu 20 minutë. Jo, seriosisht, nuk këmë gënyu. Jo, se ideja ishte që të vishë për një prill dhe të gënyejmë diqka, po nuk e di nëse gënyu, s'kemi gënyu. Era dytë ndodhen që jam me një prill në një emision. Nuk e di pëse më thirin mu për një prill. Si? Era dytë është që gjindëm për një prill. Në një emision. Herën e parë ku ke qenë? Herën e parë ka qenë një televizion tjetër, para 5 viteve, bile mërtë në memori, pak pare e pash jashtë studios, sa si mundet vësimi, bile ka qenë herën e parë, ndështë edhe i fëtuar. Paraqitja televizive. Po, paraqitja televizive. Mirë, ta njësë është herën e parë, ne u munduam që të gëgjejmë diqka, po nuk na dolit diqka për të gënyë. Nesë, unë të falimderoj shumë që bërë pjesë Ritmi Ditës, me të vërtet ishte kënaqësi që të njohim nga afër në televizionin tonë, në emisionin Ritmi Ditës, dhe të uroj shumë suksese edhe në punën që bëm vazhdimisht, por sigurisht edhe në pjesën e aktrimit. Urojmë që të ngjitesh skenës teatrit sa më shpejt dhe të shohim edhe në për serialet ndryshme. Shpresojmë, falenderoj edhe juve për ftesën dhe respektin që më bëni. Kënaqësi. Shumë faleminderit.